Mirë se erdhët në kanalin tim. Tema për ditën e sotme do jetë Till Swan. E di që shumë nga ju ndoshta nuk e njihni, por sapo të mësoni për të, jam e sigurt që ta kuptoni dhe arsyem se po e trajtoj si temë. Ju rikujtoj edhe një herë që nuk jam absolutisht duke bërë një diagnozë, por thjesht duke analizuar disa faktorë psikologjik të cilët mund të kenë sjellë një njerëz drejt një sjellje të caktuar. Nëse keni ide, pyetje, komente ose informacione të marra diku tjetër, ju ftoj t'i gjeneroni ato në komente për të se jo, për të hapur një debat të cili mund të jetë shumë interesant. Në fakt, kush është Till Swan? Till Swan u vetë deklarua si një revolucion në fushën e shëndetit mendor. Po, u vetë deklarua sepse sigurisht që nuk e deklaroi njëri tjetër. Ajo është një spiritualiste, është life coaching, trajnere, kristiane, beson në gurut indiane, mendon që është gjysmë alien, dhe mendon që mund të zhvilloj të njerëzit syrin e tret, mund të shëroj trauma, mund të shëroj në përmjet teorisë të energjisë, mund të gjithashtu të jetë në kontakt me subkonsciencën tuaj. Në fakt, ajo ka krijuar një teori të sajën psikologjike për shëndetin mendor dhe, përveç kësaj, dhe një terapi shërimi si pas saj i cila kuron trauma dhe kujtimet e represuara. Në fakt, shumë studime shkencore, provat të forta shkencore, kanë deklaruar që në fakt ajo është e gabuar, por gjithsesi për atë shkenca ka shumë pak rëndësi, sepse ajo beson në shkencën e saj. Ajo është, pra është një vajzë e cila ka ardhur nga një fëmijëri në të cilën thotë se ka pasur shumë trauma të forta, fizike dhe emocionale, por ajo tashmë i ka kaluar ato dhe është gati të shërojë të tjerët pa pasur asnjë lloj formimi, diplome, eksperiencë. Ajo është pyetur shumë herë se nëse mendon që është e sakt apo e duhur të shëroj njerëz apo të predikoj këto gjëra që ajo predikon pa pasur një edukim të caktuar. Dhe ajo është përgjigjur në formë tepër ironike se nëse do ktheheshit mbrapa në kohë do ja bënin këtë pyetje Einsteinit. Kufiri i Till Swan është gabim duke qenë se Einstein ka qenë një person i cili ka fituar shumë diploma dhe i është dhënë nga të tjerët një PhD, duke qenë se ka qenë tepër i ditur dhe nuk është dashur ta bëj PhD fare. Ndërkohë që Till Swan nuk ka fituar ndonjë titull përveç se është vetë shpallur. Ajo ka ardhur me një teori të caktuar e cila thotë se nëse ju kaloni moshën 8 vjeçare, ju nuk mund të kaloni më trauma. Çdo traumë tjetër që ju mendoni se kaloni, në fakt është një kujtim ose një reflektim i traumave të mëparshme. Ka prova ekstremisht të forta kundra kësaj, duke thënë që në fakt njeriu mund të kalojë trauma të fuqishme emocionale dhe fizike, të cilat mund ta lënë atë me pasojat e forta shëndetësore, emocionale, edhe pas kësaj moshe. Sigurisht ajo nuk beson te kjo shkencë, sepse ajo ka shkencën e saj. Ajo është pyetur se çfarë mendimi ka që në fakt ajo trajnon persona të cilët kanë një formim PhD, pra doktoraturë. Dhe ajo thotë që doktoratura, shkolla, diploma e çdo kujt nuk ka absolutisht asnjë lloj rëndësie përpara certifikatës që ata marrin në trajnimin e Till Swan. Ajo ka krahasuar veten me Jezusin, me Martin Luther Kingun, si që thash me Einsteinin, por ka krahasuar veten me figura tepër të mëdhaja dhe me Jezusin, kështu që besoj se kjo mund të na çojë drejt një mendimi se Till Swan vërtet mund të jetë duke vuajtur ose duke jetuar në disa deluzione të fuqishme. Në fakt ajo ka shumë ndjekës në YouTube-in e saj dhe ka shumë, pra është një person i cili ka një influencë në jetën e shumë njerëzve, duke qenë se shumë njerëz e ndjekin dhe predikimet e saj kanë qenë ndonjëherë dhe për vetvrasjen dhe për vdekjen si një diçka jo të keqe. Sigurisht që videot e saj janë fshirë, duke qenë se nuk u lejuan. Ajo mendon që mund të kuroj traumat dhe ka ardhur pra me një terapi shërimi dhe ngulmon që është e sakt. Sigurisht që kemi dhe trajta shumë të forta narcizmi, të cilat mund të jenë
serioze, duke qenë se ajo krahason veten me Jezusin ose është duke zhvlerësuar çdo gjë që dikush tjetër mund të ketë përveç gjërave që ajo i jep. Pra ajo thot asnjë diplomë jote nuk ka rëndësi përveç certifikatës që do marrësh nga trajnimi im. Pra po ta shikoni, ajo ka arritur të dali kundër shkencës, ka arritur të dali kundër teorive tashmë të provuara shkencërisht. Ajo mendon që subkonsciencia e njeriu është një... Ajo mund t'jetë në kontakt me subkonsciencën e klientëve të saj dhe mund t'i shërojë ata në përmjet metodave të saj, duke qenë se është një person i cili ka disa superfuqi që ajo ngulmon se i ka. Se unë e solla rastin e tillë Swan, sigurisht sepse ka shumë raste të tilla dhe ndonjëherë vulnerabiliteti i njerëzve bëhet që këto raste të besohen. Sigurisht që diploma nuk është diçka, diploma në fakt nuk është asnjë gjë, por që të arrish të bësh life coaching ose të sillësh teori dhe revolucion në një fushë të caktuar, jo vetëm që të duhet një shkollim, por të duhen disa diploma, disa certifikime, disa trajnime dhe sigurisht një eksperiencë shumë e madhe. Gjithë njerë mundësim për të folur, për rëndësin e madhe që kanë traumat e fëmijërisë, traumat e represuara, traumat e haruara në përditshmërinë tonë. Pra, të arrish të shërosh traumat është një... është dënjaftësi dhe një njohuri shumë të madhe e cila fitohet me shumë kohë, pra nuk është diçka që mund ta bësh kaq kollaj, madje më shumë i dëmton të tjerët se sa i shëron. Mendoj që këtë trauma të cilat ajo ka kaluar, the bullying në fëmijëri, mendoj që mund ta kësjell gjithashtu një nevojë të saj për të qenë për të menduar që është e mbinatyrshme, duke krahasuar veten me Jezusin edhe shumë të tjera.